Tregime nga libri Fuqia e Këshillës. Një mësim nga mollët. Molla e kalbur, shoqëria e prishur. Një ditë babai i tha të birit, Shoqëria është si mollët, një mollë e kalbur i prish edhe të tjerat. Djaloshi e dëgjoi me vëmendje, por diçka nuk i pëlqeu në atë mendim. Ai mendoi me vete, Po sikur mollët e mira të jenë më të forta, a nuk mund ta rregullojnë atë mollën e kalbur? Duke dashur të vërtetojë këtë, ai vendosi të bëjë një eksperiment. Mori një mollë të kalbur dhe e vendosi mes mollëve të shëndosha. Pastaj buzëqeshi dhe tha me siguri, Do të lë për disa ditë dhe besoj se do të rregullohesh. Kaluan disa ditë dhe djaloshi u kthye për të parë rezultatin, por sapo pa mollët, sytë iu hapën nga habia. Të gjithë të gjitha ishin prishur. Mollët e shëndosha nuk e kishin ndihmuar atë të kalburën, përkundrazi, ajo i kishte dëmtuar të gjitha. Kjo përvojë e mësoi djaloshin se ndikimi i shoqërisë është shumë i fortë. Ai kuptoi se për të ruajtur vlerat e mira është e rëndësishme të rrethohesh me njerëz të mirë dhe të devotshëm. Tani ai vendosi të bëjë zgjedhje më të mira për shoqërinë e tij, sepse e kuptoi se si një mollë e kalbur mund të prishë edhe të tjerat. Këshillë, Zgjidhni me kujdes shoqërinë tuaj, sepse ato që ju rrethojnë ndikojnë në jetën, zhvillimin dhe ahiretin tuaj. Pejgamberi ynë i dashur sallallahu alejhi ue selem ka thënë, Njeriu është në fenë e shokut, prandaj të kesh shokë të mirë është thelbësore për një jetë të suksesshme dhe të lumtur.